Sipas ndryshimeve të ligjit për kundërvajtje, organet në këtë rast edhe policia e Kosovës do të shqiptoj gjobat për personat fizik deri në 500 euro, ndërsa për personat juridik deri në 1000 euro dhe jo si deri më tash ku policia ka shqiptuar gjobat deri në 60 euro në vetë ngjarje, ndërsa për gjobat më të larta dosjet janë dërguar në gjykatë. Sipas ligjit për kundërvajtje, për gjobat e shqiptuara nga organet kundërvajtëse e në këtë rast edhe policia e Kosovës, kundërvajtësit mund ta bëjnë kundërshtimin pranë komisionit për vendosjen e policisë. Të gjitha ata të cilët nuk janë të pajtimit dhe nuk do të kryjnë gjobën në ata fatësaktum, ekzekutimi i gjobës do të iniciohet pas kalimit të fatit të ankesës në procedurë përmbarimore, apo në procedurë të ekzekutimit. Si pas regullave të reja, nëse kundërvajtësit të cilët i është shqiptuar gjoba e bën pagesën brenda fatit të caktuar, kundërvajtësit do të paguajnë vetëm 50% të shumicës të gjobës së shqiptuar si një stimulim për kundërvajtësit të paguajnë gjobat. Nëse kundërvajtësit shfrytëzojnë të drejtën për ankesën ndaj gjobës së shqiptuar, atëherë ankesën duhet t'ia drejtojnë Komisionit Policore për Vendosje, i cili duhet të formohet nga organet kundërvajtëse e në këtë rast edhe Policia e Kosovës. Po ashtu, si pas harmonizimit të ligjit për rregullat në trafik për kundërvajtësit që nuk e paguajnë gjobën në afatin e parapar edhe nuk ushtrojnë ankesë, është parapar që rastet e tilla të procedohen te përmbaruesi. Përveç kësaj, nga 1 janari kontrollat rrepta edhe për gjendjet teknike të automjeteve. Ndoshta qytetarët do të shqetësohen, mirë po policia e trafikut është e obliguar që t'i jep gjoba. Ne në bashkëpunim me policinë, do të bëjmë edhe aksione të tilla që inspektoriati i kontrollave teknike në bashkëpunim me policinë e trafikut rrugor do t'i ndalin automjetet dhe do t'i ndalojnë daljen në qarkullim deri në rregullimin e atyne defekteve të cilat i kanë automjetet. Me ndryshimet në ligjin për kundërvajtje, ku bëhet fjalë për rregullat në trafik, nuk pajtohen disa qytetarë të Prishtinës. Sa për këtë dënimet e komunikacionit, është dashur gjykata më morë me ta nëse populli gabon një individ i caktuar, merr lejen për 6 muaj, 1 vjet, 2 vjet, 3 vjet. A nëse jetë në dorën e policisë me dënua si mas vullnetit tyne, kjo është murët me konë gabim, sepse ka policë që nështë edhe nuk i dinë gjitha regullat, po veprën si mas tekeve të tina, si mas tekeve me vepru, populli dëmtohet. Polici, ndoshta, veç ma kojë notë, se një person ja fut një tiket 500 euro, asë që që asë kërkush më smarku. Kjo është absurde, kjo nuk bën me qëndruis, edhe nuk mujna me mbullu me këto dënime drastike. Nuk pajtona absolutisht me këtë legj, se policia me kolën këtë kompetencë, e përçka ekziston gjykata, gjykata është për ata, i ganë kush gjykat, bënë gjykat, unë s'ma mërmenja, për të policia, unë nuk e këshalon të policia absolutisht. Jëmë kundra këti vendimit kategorikisht. Lidhur me harmonizimin e ligjit për rregullat në trafik, ne kërkuam përgjigje edhe nga Ministria e Punëve të Brendshme, që së bashku me Ministrinë e Transportit kanë punuar në ndryshimin e mënyrës së shqiptimit të dënimeve për shkelje të trafik, por ata duke mos i dalluar përgjegjësitë, na thanë se sponsorizues për këtë ligj është Ministria e Drejtësisë, por mësuam se të gjitha këto veprime janë duke bërë me qëllim që në rrugët e Kosovës të ketë më pak aksidente në trafik.